Shkalla e dashnis për Allah në shkalla e lartë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë pyeti dhe tha cile është nija më e fortë e islamit. Të pranishmi tha namaz. Tha kjo e mirë. E pastaj? Tham pastaj agjerimi. Dhe kjo e mirë tha pastaj? Tha pastaj jihadi në rrugën e Allahut dhe pastaj heshtën shok të pejgamberit Allahut. Pejgamberi Allahu tha nija më e fortë e islamit është me dash dikan për Allah dhe me urrej dikan për Allah. Pra ta kontrollojmë zemrën tonë. Sa vllazni kena zemrën tonë që i dojmë për Allah pa kur fare interesi dhe sa jena qa jo musliman i urrejmë në zemrët tona jo për diçka pos për Allahun azza wa jall. Ato janë sjellë mirë me neve, na kanë bënë mirë. I përna ju arrejmë për çkak se kanë ofendu Allahun dhe e kanë ofendu dinin Allahun. Për këtë arsye dashnia për Allah dhe urrejqa për Allah, disa dietar e kanë konsideru shtilla e gjasht e islam. Na pensi din, a më dash për Allah dhe më urrejt për Allah, këta e kanë arru. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo është nija më e madhe dhe më e fortifikuar e imanit. Dhe thot pejgamberi Allahu, ku shka dëshirë tanin ambëlsiren e imanit, a ke dëshirë me shijuën ambëlsiren e imanit? Ta nëse donë me shijuën ambëlsiren e imanit, do është me dash një musliman për Allah dhe do është me urejt një jo musliman për Allah. Për ndryshe nuk shijohet ambëlsira e islamit. Dashnia për Allah është pozitë e larqë. Më përket dashni këka mund kemë, më përket dashni lutën me lekë, për këtë dashni që e kenda i tyre, lutën me lek për ty.